Kanë vazhduar kërkimet për 16 vjeçarin Sead Alushi, i zhdukur që nga dita e premte në veri të Mitrovicës. Policia është duke zhvilluar hetime për këtë rast, ndërsa familjarët të shokuar shpresojnë të jetë i gjallë. Është dita e dytë ku pjesëtarë të policisë së Kosovës, forcës së sigurisë, KFOR-it dhe ZHT-s janë vënë në kërkim të zhdukjes së 17 vjeçarit nga fshati Suadol tash e dytit. Këtu në lumin Iber mendohet të ketë rënë, kështu sipas fjalëve të dëshmitarëve dhe familjarëve të tij. Për të parë nga afër ecurinë e kërkimeve doli edhe gjyshi i 16 vjeçarit Sead Alushit. Rrëfen për ngjarjen tragjike, duke thënë se nipi kishte shkuar me shok për të blerë një qen tek një serb. Nga ora 3:30 prentes, kanë dollë, kanë orë vina për do qenë. Ka ora 8-9, e norma kanë pru telefonin e tina dhe biciklën e kishte unë ajdikun. Jo, dime, jena rojë, qashtu nuje, dikusho ike, ata nuk të rgojshin rostin, që qëta djelë që ishin konë me to, qëta ishin konë usilësin kamije. Rëfimin e gjyshit të djaloshit e pohon edhe gjagja i ti cili po ashtu, kishte dalur afër lumit Iber ku po bëhen kërkimet. Pa i ka shku të holla vetë, pejollë dhe të dolë me ata shëshninë dhe muzdina kurgjë për to. Familia të riu të zhdukur vazhdimisht po pret dhe për cjell miq të cilët po interesohen për fatin e Seadit, babain e të cilit e mban shpresa se ai mund t'jetë gjallë dhe se nuk ka rënë në lumin Iber. Pe ati kohës mu nuk mu ka lajmëru asë. Së më ka shfaq para syve kërë mos të kom pojtë dhe këtëna, edhe i shfaqa shpresoj, që më konë e më morë shpe, që e qefja maj mirë. Ata nuk janë diçka, përmi që ata djemë si të pak, edhe policia që pëthojnë që janë përmi ndrojnë deklaratat herë kështu, e tash më varët, e kanë rokë policia, shteti, që ka shtetë, e zbulon, që s'ka shtetë, atëherë shpresoj i shfaqa veç nuk më bytë një bërë, e më zhduk dikon. Që ajo shpresa e me modhe, që aty e kom, ajo shpresa të nuk kupen, shkolla vjen gjallë. Policia në Mitrovicë nuk deshti të flasë më shumë rreth hetimeve që po bën, derisa të dalin me rezultate konkrete. Zëdhënësi Besim Hoti tha përmes telefonit se kërkimet do të vazhdojnë edhe në ditët e ardhshme. Kritikat e radhës nga Alianca për Ardhmërinë e Kosovës në adresë të qeverisë vinë në sferën e arsimit. Kreu i kësaj partie Ramush Haradinaj tha se sistemi i arsimit në Kosovë është degraduar për shkak të ndërhyrjes politikës. Qeverisja e koalicionit mes PDK-s e LDK-s përveç tjerash po e shkatron edhe sistemin arsimor, tha kreu i AK-s Ramush Haradinaj. Si pas ti, ndërhyrja politike dhe mosbatimi plan programit arsimor, ashtu si duhet, e kanë shkatruar njërë ndër fushat më të ndjeshme të një shteti. Ajo që na shqetëson shumë është mosbatimi i ligjit për pjesëmarje në arsim, në arsimin fillor, ku ka plot fëmijë që janë jashta shkollave. Gjithë përfshirja pra është një problem serios në arsim. Problem tjetër është mos batimi i ligjit dhe mos batimi i plan programit, një kosisht si shqetsime kemi edhe politizimin, pra partijatizimin e arsimin gjitha nivellet. Cilësia në arsim është të jetë dobët, tha kryetari i Departamentit për arsim në AAK, Janos Salihaj. Kjo si pas ti vjen si pasoje keq menagjimi të këti sektorin nga Ministri Arsim Bajrami. Ju e dini, cilësia deri tash si ka qenë, testi arsimeris, testi maturës ka konfirmu një cilësi shumë dobët arsimit. Për fatë keq, Ministri Bajrami në vend që të kujdeset për përmirësim e kësoj cilësia, i ka dalë me një propozim legjë, e ka ndryshu ligjin për provim përfundimtar dhe të maturës dhe ka heq e ka eliminu këtë kufirin e kalueshmërisë. Salia i thotë se qeveria nuk është dashur që ta heq pragun e kalueshmërisë së maturës. Normalisht i ka demobilizu maturantët, ata janë të pamotivuar dhe askush mos kujdes për testin e maturës, sepse gjithë do të kalojnë dhe kjo e ka vendosë definitivisht Kosovën jashtë gjitha standardeve sa i përket vlerësimit. Po ashtu pikë tepër e dopt që qeveria s'ka bë dhe s'ka program për të është si me unifikuar sistemin arsimor. Sistemi vazhdon të jetë i pa unifikuar, një kornizë e re kurrikulare që po i propozohet bile dhe Shqipërisë, ajo ende është tu duke u pilotuar në Kosovë. A kjo ja vlerëson se sistemi arsimor në vend po degradon dita ditës nga niveli parashkollor e deri tek ai akademik. Ditën e mirë.
Antarët e Komisionit Qeveritar për njohjen e statusit të ishtë dënuarve dhe të përndjekurve politik tashe sa muaj nuk janë paguar për punën që bëjnë. Qeveria ende nuk po andan mjetet pavarësis kërkesave të bëra nga Komisioni. Deri sa antarët e komisionit nuk kanë marrë paga që nga muaj maj viti 2014, punëtorët e sekretarisë këti komisioni nuk janë paguar për 3 muajt e parë të këti viti, edhe pse ata nuk kanë burim tjetër të ardhurave. Për 8 muajt e parë me vonesë, për mënyrë retroaktive, janë dajt mjetet dhe është bërë pagesa. Ndërkaq, për sekretarin, për vitin e shkuar, është kryer obligimin nga ona qeverisë me mjetet që i kanë darë, a për antarët e komisionit, që parashijet edhe ata për të kompensu, kompensimi është bërë deri në muajin në maj. Në maj e këndej nuk ka pas mjete në fond të sekretarisë për t'ju nda antarëve të komisionit. Lidhur me këtë, zyra për informime e Ministrisë e Drejtësisë në përmjet një kumtese, bëri të ditur se kjo ministria ka përcjellur kërkesën zyres së kryeministrit, por ende nuk ka vendim për këtë çështje. Deri para 2 vjetëve, pagesat janë kryer nga zyra e kryeministrit. Pastaj është kërkuar nga Ministria e Drejtësisë që të ndihmojë në përllogaritjen e kostës së ligjit dhe qeveria me vendim të veçantë ka ndarë mjete për mbështetje të komisionit dhe sekretariatit dhe ka transferuar në Ministrinë e Drejtësisë, e cila ofron vetëm mbështetje administrative, thuhet në përgjigjen e Ministrisë së Drejtësisë. Pavarësisht se nuk kanë marrë paga për këtë vit ende, sekretari i komisionit Shefik Sadiku thotë se nuk do ta ndërpresin punën për kompenzimin e ish të burgosërve dhe të përndjekurve politik dhe besojnë që qeveria do t'i ndajë mjetet për pagat e tyre. Besoj që i qesin pagat i paguaj. Këtë besim e kemi. Sepse duke u mbështetur në përvojën e vitit kaluar dhe vitit para prak, do thotë kompenzimin e kanë bë. Edhe ndoshta pak me vonesë, por me rëndësi ka jetë në procesi. Komisioni qeveritar për njohjen e statusit të ish të dënuarve dhe të përndjekurve politik deri më tani ka kompenzuar 354 ish të burgosur politik, ndërsa qeveria për këtë vit ka ndarë 10.500.000 € për kompenzimin e ish të dënuarve politik. Komuna Prishtinës në bashkëpunim me Ministrinë e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor vazhdojnë në procesin e legalizimeve të ndërtimeve pa leje. Deri më tash kanë aplikuar për legalizim të objekteve 45.000 qytetarë të Prishtinës, kurse afati i regjistrimit vazhdon deri në qershor. Në sportelet e Komunës së Prishtinës nuk ishte radhë për aplikim rreth legalizimit të objekteve të ndërtuara pa leje. Deri tash në sektorin e legalizimeve janë regjistruar mbi 45.000 qytetarë me kërkesë për shqyrtimin e legalizimit të objekteve të banimit. Qytetarët edhe me tutje nuk kanë urit të duhura se si të aplikojnë për ndërtimet pa leje. Po tash është në amend babes. Ata duhet me përfizot një mëspari. Po mirë dhe ku dhëtë me shku të kush? Shpojmë kjo është qartë e katastrofës. Pse më përshpia jamë është e babes? Shpia është e amend babes. Duhet me bo kontrat. Me babes, e vdekur. Jo, trashëgimin me bo, trashëgimin. Te kush me shku kalzëm? Në katastër. Në një minutë u kry krejt. Pas ka çka duhet për legalizim? A i ke dokumentat sa do zgjat ajo? Po zbesoj që është përshka puna në regull, zbesoj që mërët me zgjatëshëm. Dhe më thonë, të ka një formulari thjesht me plëcu, për bazë këtë internetit të gjatë edhe numre i parcelës, e gjithë që ka shkinë rrëmë. Në të sa kemi pagu për legalizim? Jo nuk e di sa lëse mi firmu për momentin. Në drejtorin për urbanizm të Prishtinës thonë se kjo është vetëm një fazë e aplikimit, kurse muaj shtator është periudha tjetër kur qytetarët do të kenë përsëri mundësi të aplikojnë për regjistrimin e objekteve të tyre. Procesi i legalizimit është në fazën e regjistrimit të ndërtimeve pa leje. Pasi që pas zgjatjes së afatit për regjistrim deri në 11 qershor është procesi në vazhdim si për regjistrimin e këtyre objekteve të ndërtuara pa leje. Pas regjistrimit do të jetë koha ankesave të qytetarëve dhe vjen faza e aplikimit të qytetarëve për ndërtimet pa leje. Tek atëherë fillon trajtimi i ndërtimeve pa leje në bazë të rregullative ligjore të aprovuar në nivelin qendror. Si do të jetë çmimi? Çmimi si çmim për taksa do të jetë i arsyeshëm, por gjithsesi merren taksat të cilat aprovohen për leje të rregullta ndërtimore në drejtorinë për urbanizëm.
Të gjithë qytetarët të cilët kanë ndërtime pa leje ose njësi brenda ndërtimeve pa leje janë të detyruar të parashtrojnë kërkesë për të përfshirë në regjistrin komunal të ndërtimeve pa leje dhe të dorëzojnë formularët e nevojshëm. Në rast të mos regjistrimit, qytetarët do të humbin mundësinë e legalizimit. Data kur komuna do të përfundojë regjistrimin e ndërtimeve pa leje për këtë fazë është 11 qershori këtij viti. Kurse faza e ardhshme për legalizim do të jetë me 15 shtator të këtij viti. Fundi i aplikimit për regjistrim do të jetë deri në 16 mars 2016, kurse data në të cilën ligji fuqizohet do të jetë me 5 shkurt të vitit 2017. Kronika në vazhdim flet për pasojat e rreshjeve të shumta të shiut që kanë rënë në fshatin Lajçiç të Kamenicës. Rreshjet e fundit të shiut kanë shkaktuar dëme të mëdha edhe në komunën e Kamenicës. Në fshatin Malor, Laçiç është shembër tërësisht shkodra që ka rrezikuar një familje e cila me ndihmën e komunës së Kamenicës është strehuar tek këtë afërmitë e tij në një vend më të sigurt. Në pamundësi për të shkuar deri në fshatin me që nga rrëshitja e dhëvës është bllokuar edhe rruga, xhirimet janë amatore. Ajo po duket se kjo të shkuar. Atje s'ka të mund me hungur prëri, kjo s'ka të mund me shku. Qa da ke kësi të alëshujnë që ta ohat atje, ka aje pisa ngrijet e kurës një helun. Kjo kom dreqka. Ekipet komunale kishin dalur në vendin e ngjarjes ku kanë parë nga afër situatën pas rrëshqitjes. Drejtoria e mbrojtjes dhe shpëtimit ka rekomanduar familjen e Jakub Rebellit të evakuohet për shkak të rrezikut të lartë në të cilën ballafaqohet shtëpia e tij. Kryetari i komunës Kamenicës ka kërkuar nga qeveria e Kosovës ndihmë për përballimin e situatës në mungesë të buxhetit. Shpresoj që qeveria do të ne vetëm e kemi çuar një material atje, një raport gjithë përfshirës rreth dëmeve. Besoj dhe shpresoj që me rishiqim të buxhetit, ashtu si që janë paraqitë edhe publikisht para opinionit, që do të gjejmë zgjidhje. Në vend gjallje kishin dalur edhe pjesëtarët e policisë së Kosovës nga stacioni në Kamenicë. Pas rrëshqitjeve në lagun Çamëria, këto në Laçiç janë po ashtu mjaft serioze. Kryetari i Kamenicës Begzat Sinani ka thënë se këto janë dukuri natyrore dhe komuna po bën të gjitha përpjekjet që të jetë afër qytetarëve që ballafaqohen me rreziqet e këtylla dhe të ndihmojë ata me të gjitha mundësitë që ka. Pak fjalë edhe për sportin, përfunduan sot edhe 4 takimet e tjera të xhiros së 22 Raiffeisen Superligës Kosovës në futboll, u arritën këto rezultate. Besa Istogu 2-1, Trepça 89, Trepça 3-1. Vllaznimi Ferizaj 2-0 dhe Kosova e Vushtrisë Drenica 0-0. Dje Hajvalia mposhti Prishtinën me rezultat 2-0, ndërsa Feranë Keli fitoi dritën me rezultat 1-0. Meteorologët thonë se nesër mbi vendin tonë do të mbaj mot me vranësira i përcjellur edhe me intervale kohore me diell. Moti i ngjashëm do të mbaj edhe në Shqipëri. Sipas meteorologëve, edhe Maqedonia do të jetë përshkuar nga mot kryesisht të vranët. Në Prishtinë temperatura do të jetë 17 gradë Celsius, në Shkup 19, ndërkaq që në Tiranë 22 gradë Celsius. Që t'ju falenderoj për moment, ju urojmë të kaloni një mbrëmje të këndshme me programet tona në radio dhe në televizion. Mirëmbrëmje.